Gëzimja dhe kunata e saj e shijojnë jetën e natës në një klub në Prishtinë. Gëzimja dhe kunata e saj kanë publikuar një video duke kërcyer në një klub natën e Prishtinë. Gëzimja është njëra ndër personazhet më të komentuara të showbizit shqip. Si nuse e familjes Homzaj, ajo po merr vëmendje kudo. Së fundmi, ajo që ka rënë në sy është një video që ka postuar Gëzimja. Ajo shihet me kunatën e saj riulen në një klub natën e Prishtinë duke kërcyer e kënduar. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.